القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزاء. Ose të blerimeta këtë diçka tjetër është. Na boni halal. Po, rregull. Unë jam xhon si tyve. Unë jam xhon si tyve jam. Unë vetëm doshta di. Allah. Kometa I Pizgaveri. Çfarë Pizgaveri këtu? S'ka Pizgavera. Po një nga te si kise shef. Këtu ka. A disha ka këtu? Ulema. Hey subhanallah, hey subhanallah, hey subhanallah. Hey subhanallah. O njeri. Selam aleikum bujar. Selam aleikum. Ku je Adem? Por unë kisha pas edhe një propozim, Adem, puna e leximeve të librave, se gjithsesi unë do të jem në pyetjet e mia për shembull ku I parashtroj ose përgjigjet, unë dëshira ime kishte me qenë se vetëm pi librave me fol, me argumente, me fakte, e jo me provoku sikur tjerë që thojnë jo janë librat e shijeve, jo janë ta, jo vlla, ata që nuk I njohin librat. Ata që nuk I njohin mas pari themelet e tyre, u kisha lut në emrin të Allahut, mos të përzihen këta punë nëse nuk kanë diçka njohuri me pikat e para. Do ta shtroj pyetjen e parë. Mbrana 10 minutave duhet për me përfundue. Inshallah. Do më thonë, pyetja e parë vjen te ti. Shtyllat I la ilahe illallah. Po. Shtyllat, siç e din të gjithë, pa fjalën la ilahe illallah nuk niset kusgjë. Nëse ne nuk e njohim Allahun xhaleshanahu si shtyll, si bazë, atëre tjerat çka janë ndërtu mrapa, se pensojnë si është shtyll, fjala shtyll, bazë, la ilaha illallah. Nëse tjerat janë ndërtu me poshtë, ma poshtë se shtyllat, e nxojmë themelet e kulmin e tjerë që vinë me radhë. Çema ato janë elementet e saj. Nëse nuk pranohet me dëshmu më të vërtet fjalën la ilaha illallah, nuk ka kush far baze. Ne kemi argumente. Adem. Fjala la ilaha illallah ka kushte. Ka disa nuk e kuptojnë. Ka disa e marrin ashtu konkret se thojnë përveç Allahut nuk ka tjetër, në rregull. Mirë po, ne do t'ja argumentojmë inshallah. Nëse dëshiron edhe me argumentet tona. Po nuk e pranove vilajetin e Ali ibn Ebu Talibit, fjala la ilaha illallah nuk do të vazhdon deri në kiamet, ajo nuk pranohet. Tjetër Adem. 10 minuta ki afat, ki edhe 9 minuta. Në rregull, na muj me vazhdu për këtë pyetje, në rregull është. Pastaj vin elementet e fjalës la ilaha illallah. Allahu xhaleshanahu na ka bo me dije se nuk ekziston tjetër pos Allahut, është I vetmi pa mbarim. Ka kriju gjithçka, vend vetit nuk I ka lënë. Jo sikur disa që e përshkruajnë
Allahu xhaleshanu naudhu billah. Ne prap do t'i argumentojmë edhe aty, se unë niva porës pak në shkurt se kesh tuar, kesh një vizitë shkurt, por rrugës e ndëgjova vllaun tonë që tha a bën me e bën një pyetje se ku qëndron Allahu xhaleshanu. Bujar, aty mos i hiq. Vetë ki... Jo, ose lidhet adem, lidhet me temën lidhet. Nëse ne i përshkruajmë Allahut shok, ajo la ilaha illallah vjen, nuk s'ka. Nuk mirët me, do të thonë, kurse si nuk kompletohet me Islamin. Allahu xhaleshanu ne thash, ai e ka kriju gjithçka. Dhe me në fund e dërgoj edhe halifen tokë që me na udhëzu njeve nëpërmjet dërguarve tyre që me e ditë se kush është Allahu xhaleshanu. Për shembull, tjetra vjen të që thotë shirku. Ky shirku është bëu tash edhe monoton edhe me përmend. Allahu xhaleshanu në asnjë mënyrë nuk i bëhet shirk. Pse? Nëse unë për shembull, naudhu billah, pe marr që karton, ka një fotografi edhe pe e los fotografin. Kjo nuk është Allah. Astaghfirullah. Kjo nuk i përngjon Allahut. Mi bo artak Allahut. E në surën kul huwa Allahu ahad, shumë mirë shkruan. Ati nuk i ngjan askush. Ajo është i vetmi pa shoq. Pa mbarim, do më thonë, gjithçka ka kriju, vend vetit nuk i kalon. Ne muj me thonë tash, sikur disa që thojnë qëndron në arsh. Alhamdulillah, pasi e përfundoi botën, vetin e vendosi mbi arsh. Mirë po, çka ne kuptojmë na me këtë fjalë? I kanë përshkruar tash. Allahun e bartin me laçet. Allahu ulet. Unë i kam disa dhëna, adem që me analizu njëri çmendet me gojdhanat e tyra çka kanë bëu për Allahun, ata janë njerëz dietar çmendë. Për mu, personalisht. Bin Taymije, unë lësht atë njeri muj edhe me mallku, sepse është një njeri katastrofë që ka përshkru Allahun. Ç'është ka thënë? Adem. Thot, selefët i kanë kalu çdo kufi. Here e cilësojnë Zotin e tyre si djalë të ri me flok. Kjo është shkruar në librin e Bin Taymijës. Thot, ka një herë e përshkruajnë Zotin e tyre me flok kaçorrel, i cili është ulur në karrigin e tij arsh dhe në një bashkë të gjelbërt. E ka vendosur këmbën mbi këmbë. A kupton? Komën mbi kom. Allahu astaghfirullah. Paranohet ma? Allahu si bos. Mbi arsh, në karrik, me flok drejdha, e ka qit komën mbi kom, edhe thot, e ka vendosur komën mbi kom, në fronin e ti është i rrethuar me një gjarpër të madh. Ata e mbajnë 8 cjapa. Dhe më thonë platformën. Allahu është, me thonë, tash toka, sikur këta që e përshkruajnë, thot toka është e drejtë, e rrafsht, 8 cjapa për funi e mojnë këtu, Allahu qëndron këtu. Këtu është ajo. Atëherë, nëse ne i përshkruajmë kësi gjona Allahut, çka vlen fjala la ilaha illallah? A vlen kjo? Nuk vlen. Se ti pja përshkruan tash. Tjetra adem. Herë thonë, ka një herë tjetër thonë se përbëhet për tjere pjesë e gjymtyrve. Dhe më thonë që nuk e pranojnë shkëputjen. Ka duar, këmbë, ka gishta, ka dur, kom, ka gishta, është trup madh i mbushur, dhe më thonë për mbrenda që nuk ka bira, trupi ti nuk ka bira, është trup madh. Herë përmendin e librat e tyre, ai shkon e vjen, dhe lëviz shpejt, dhe hec shpejt. Nëse don. Thot, do më thonë, hec, ama hec edhe shpejt, nëse don. Me flet, do më thonë, edhe flet me zon. Flet me zon, suku një bubullim. A ki po që bën mumrima, edhe zoni që ashtu bën suku mumrim.
Nëse është ashtu, ne deri me tani që 1400 vjet, hala nuk e dëgjum një zonë ashtu që si bubollim që me ja pranu fjalët e tyre. Tjetra, thot i ngjason me atë bubullimet që thot kur më thon kur qesh, kur qesh, këta e kanë pa edhe të qesh në të Allahut, thot edhe kur qesh thot bën zoni i tij sikur një bubullim. Qyre tash sa interesant. Kësaj rrave, Zoti i tyre, për ata nuk më thonë, se këta kanë një Zot tjetër. Zoti i tyre, jo vetëm që qesh, po kur qesh ai, thot i duken edhe të mallët mrana. Allahu dhe më thonë, kur qesh, thot i duken edhe mrana edhe të Bujar, mallët. po thojmë, po plika rrinë e tem. Po plika po thot rrinë e tem, Bujar. Në tem jemi adem. Edhe 3 minuta kia fakt. Vazhdo. Nuk kren rregull. Thot dhe kur qesh i doken dhëmballët e tij edhe këta bajamet, a din ata gondrët kur ta hap gojen që i doken qillza, dhëm deri te ata. A mundesh adem çaj që thot la ilaha illa Allah me përshkru Allahin kush është ai që ja ka pa edhe Allahut edhe fytin edhe bajamet atjera. Apo kupton atë? Është gjelbër. Për mi me komt i ka edhe komt i ka të mbuluar me të gjelbërt, a është kjo në kushtet që duhet mi thonë la ilaha illallah, se ne mujmi caktu kushtet si mas dëshirës adem, qysh na konvenon, ama a janë këta prej kushteve që ja përshkruajnë Allahu xhaleshanehu. Këta nëse don Rustemi, që ai tash e ka mësu taktikën, që shpesh na ka akuzu, për ata nuk kanë pas dëshirë me pa pas mundësinë me Rustemin, direkt kështu, direkt. Me thonë, hape librin, jo sukur atë që na buni, jo kabla, jo shkabla. Hape librin para gjithë dhe këtu që me vërtetu, jo me ashtu se shumë njerëz domethënë e ka qitë në dyshim. Shumë njerëz e ka qitë në dyshim atë. Hape librin, lexo. Jo me lezu si mas dëshirë, po me lezu që shkruan në Kur'an, në atë librin e tyre. Edhe këta janë çka po flas atë, dhe në zhë çka folë edhe tash, në librin e Ibn Taymiyes janë. Nëse don, unë të argumentoj kush e ka transmetuar këta, në cilën faqe, ku gjinën e krejt këta. E këta janë ata që kjo fjala la ilaha illallah me çet shpifje që kanë bërë ndaj Allahut, këtu nuk ka sikur që e përshkruan Imam Aliu a.s. Allahun xhaleshanehu, asnjë nuk ka mujt me arrit, e keni në Gjul Belaga, në fillim Allahu që i ka përshkru cilësit, e jo Ibn Taymija, Kiam el Gjevzi, Ibn Kathiri, se këta janë dietarë nivelit shumë të ulët. A ki pa na kur Bujar, ka përcej koha, Bujar. Ka përcej koha. Okej, u kry. Selam aleikum, tash kyçim na apet. Selam aleikum. Adem merro me këta tash me shaj, nitër, vetë çuaj ti po shaj. Nëse unë vazhdon kështu, unë nuk debatoj më. Okej. Hajde selam aleikum. Qyre Rustem qoma